Hey, e mbani mend aktorin turk që luante rolin e Gynej në serialin Kyzeu Gynej? Bugra Gülsoy këtë muaj për baba për herë të parë. Bashortja e tij Nilüfer Gurbuz ka sjell në jetë një djalë, raportojnë mediat turke, si gjithmonë mediat e shpejta. Më shumë detaje nuk bëhen të ditura, por mbetet për të parë se si e kanë vendosur emrin voglushit. Bugra dhe Nilüfer u martuan vitin e kaluar me një dasëm për të cilën folën të gjitha mediat dhe ishin ftuar shumë aktorë të njohur turq. Aktori turk aktualisht luan në serialin Kizim, i cili ka pasur shumë sukses në Turqi. Bugra aktron krahas aktores të talentuar Beren Gogyldis, i cila njihet për rolin e turnës.